Spekulimet që janë gjithnjë më të zëshme se ka gjasa që deputetët e vëmëror të vëmënes ta përkrahin shumicën e re parlamentare, hapën dilemën sa është kjo legale dhe legjitime. Sipas profesorit Stefan Bujakovski, kalimi nga një opsion në tjetrin është vetëm mashtrim i votuesve. Правото на секој поединец, вклучувајќи го и пратеникот, е да се определува сам каде ќе припаѓа. Меѓутоа, во изборниот процес и во постапката за презентација на пратеници и програми, се презентира со една програма и тоа е неморално да премине во друга партија или друга опција само заради некои своји лични интереси. Буджаковски thot se ligjet nuk parashojnë përgjegjësi penale për veprime të tilla, por siç shpjegon, duhet pasur përgjegjësi morale për shkeljen e parimit të demokracisë. Deri më tani ka pasur raste të tilla, kurse më i freskët është shembulli me deputetët e pavarur nga përbëria e kaluar, edhe pse për askënd prej tyre nuk është dëshmuar në ç'më mënyrë kanë bërë këtë. A do të thotë kjo se duhet të ketë ndryshime ligjore me të cilat do të ndalohet transferimi i deputetëve nga një parti në tjetrën? Prvo, i osnovno, e nije politički da sozrejeme, iako sme vo toj pluralizam po dolgo vreme, nije ne politički ne sozrejavme, za da ja gradime demokratijata i demokratskite procesi. После тоа би дошло до законски измени. На ваков начин политичките партии нема да тежат кон тоа да направат било какви измени, бидејќи тие ги носат законите, а после тоа извршната власт ги спроведува. Христијан Мицкоски акузе се персонат e caktuar u kanë ofruar shuma të majme parash deputetëve të zgjedhur të vëmërorëve të vëmënes për ta mbështetur shumicën e re parlamentare të udhëhequr nga LSDM-ja. Mickoski tha se u beson deputetëve të tij se nuk do të pranojnë ofertën. Në pyetjen kush e ka dhënë ofertën në fjalë, ai u përgjigj se i di emrat e tyre, por se nuk dëshiron t'i zbuloj për të mos dëmtuar procesin negocues. Nga LSDM-ja nuk e komentojnë deklaratën e Mickoskit, kurse përmes një kumtese thanë se partia e tyre zhvillon negociata serioze për formimin e qeverisë së re, prioriteti kryesor i së cilës do të jetë lufta kundër krimit dhe korrupsionit në të gjitha nivelet.